Obore i ti është imbushur me shumë bim dhe drujnë të cilët i përngjoj një parku botanik. Bukurinë e këtij ambienti ja shtojnë shumë dekore të një djaloshi i cili ka vite që është i dashuruar në dru dhe punimet që mund të krijohen. E gjithë atmosfera që ka krijuar Astriti nga klina sot është në frymën e kërshëndellave. Me punë dronit kom fillu më marrë që disa vite, po thuaj se 6-7 vite. Babi u konë shtyri shumë e madhe për këtë punë, ka përkra gjithmonë, edhe më ka thonë se më ndoj gjithmonë që ta vesh punën ofër perfekcionin. Duhet me pas nervat, për arsye se edhe puna bëhet e mirë. Mas shumë të dronë që më pëlqen për me punu është arra, pasi që arra po dihet që i ka bukurit e veta, shumë të mira, pas taj me një ndërhyrje, me një gavre, me një diçka del, diçka shumë kërë e vepër, shumë e bukur. Ma e vështira? Ma e vështira është bagremi, për arsye që është dronë shumë i fort, pas taj gavremin e te bëhet pak më nga dalqen. Po, kjo është e vërtet që merë ku nështë a dy dit, pra na përfundojmë këto, dhe po dalim, pelojnë a gjështo, dhe po dalim jashtë e kom një punim të ashtë në pragë fesat fund vitit, e kom punu një Betlehem, edhe e kom gjyst, edhe muna me dalë po që ka po punu në të. Që kjo është e jutë? Që më bujnë e sta? Që kjo është këtë një? Të punu një Betlehem, gati është në përfundim, kam me dhe të më kjo pjesa sipër, edhe menoj që delë diqka buhur. Kjo ta shkon me kalimin e kohës, të përcu edhe një qka e përcu. Kështë në dhe poshtë, pas për gjithë të përcu. Kështë në dhe poshtë, pas. Pa tjetër. Katolike.